Ushtrimi 7, faqa 269. Shkruani ekuacionin e drejtësës me koeficientin këndor të barabart me minus 2, e cila kalon nga pika me koordinata 1,5. Pikën e kam emërtuar si pik A. Dhe për të shkruajtur ekuacionin e një drejtëse, ku njihet koeficienti këndor dhe një pik në të cilën ajo kalon, atëherë hapi i parë është të dim që trajta e përgjithshme ekuacionit të një drejtëse është y barabart me ax plus b, me qënë se koeficienti këndor është i barabart me minus 2, atëherë nëse do të zvëndsojmë minus 2-shin në vënd të koeficientit këndor, atëherë y do të jetë i barabart me minus 2x plus b, dhe detyra jonë është të gjejmë b-n. Në qovë se do të gjejmë bën, atëherë kemi gjetur ekuacionin e përgjithshëm të drejtëzës së kërkuar. Atëherë, me që drejtëza kalon nga pika 1,5, për të gjetur bën, do të zvëndësohen koordinatat 1,5, që në rasin ton janë 1,5. Pra ne do të zëvëndësojmë x-in të barabart me 1, y-in të barabart me 5 dhe e pa një urajon është b-ja në këtë rast. Nëse kryjmë zëvëndësime do të kishim 5-a është e barabart me minus 2 që shumëzon 1 plus b. 5-a është e barabart me minus 2 plus b. Për të gjithur vlerën e b, tani kemi një ekuacion me një të pa një urë, hedi minus 2-shin në anën e maj duke i ndryshuar shenjë. 5 plus 2 është e barabart me bën. Vlera e bës është e barabart me 7. Atëherë, ekuacioni i drejtëzës së kërkuar në rastin tonë është y i barabart me minus 2 x plus 7. Në qofë se do donit të bënit një provë, atëherë do të zvëndësojmë koordinatat e pikës A që janë 1 dhe 5 dhe shojmë a është një barazim e vërtet numerik. 5A A është ajo e barabart me minus 2 her 1 plus 7? 5A A është e barabart me minus 2 plus 7? Po, 5A dele e barabart me 5. Kështu që keni vektoruar saktë.